Me Rusin që pritje të kryes së shpeti stërvitje masive të forcave bërthamore ndërsa presidenti Vladimir Putin kërkoj t'i përdor ato, shtetet e bashkuarat të Amerikës dhe aleatët janë përbas fitës madhe, a do të munden ata të dalojnë dryshimin me stërvitjeve dhe realitetit. Rusia mban stërvitjen bërthamore të përvitshme në këtë periull të vitit dhe zyrtarët Amerikan dhe perëndimor presin që ato të nisin brënda pak ditësh. Ato me gjazë do të përfshin dhe testime të raketave balistike, thonë zyrtarët Amerikan, por me Putin që ka kërcënuar hapur të përdor armët bërthamore për të mbrojt Rusin në pushtimin e ti të Ukrajinës, disa zyrtarë të perëndimit janë të shqetsuar se Moska mund të përpiqet qëllimisht të trazoj urat për qëllimet e saj. Sekretari për gjithë i NATO-s Jens Stoltenberg siguroi në konferencë për shtyp në Bruksel se Alianca do të monitoronte stërvitjet e përvitshme bërthamore të Rusisë nga afër, ashtu siç kanë bërë për dekada. Stërvitja bërthamore e Rusisë vjen në të njëjtën kohë në stërvitjen e përvitshme të NATO-s për gatishmërinë bërthamore të quajtur Steadfast 9, që do të nisë javën e ardhshme.